Mbyllen galeritë e rrezikshme të minjerave të vjetra në Pogradec, të cilat ndër vite kanë marrë jetë njerëzish. Kryeministri Edi Rama vizitoi një prej galerive të braktisura, e cila pas ndërhyrjeve teknike është bërë e paaksesueshme. Sipas drejtorit të repartit të inspektimit dhe të shpëtimit të minjerave, gjatë këtij viti me fonde të qeverisë në të gjithë Shqipërinë, janë mbyllur 119 gryka galerish që paraqesnin rrezikshmëri të lartë. Me fonde të qeverisë shqiptare u bën mundur që gjatë këtij viti që kaloi u mbyllën 119 gryka galerish në të gjithë territorin e Republikës së Shqipërisë. Janë mbyllur 50 galeri në rrethet e Pogradecit, 40 në fatë Korçë, 40 në Pogradec, 13 në Librasht, 9 në Tiranë dhe 4 në Tepelen. Galerinë më të rrezikshme që ishin parë si zona më të rrezikshme ku mund ndodhin aksidente të tilla. Një nga ato është galeria që kemi këtu përballë. Mbyllur janë bërë me mur betoni, janë bërë mushëm edhe ose janë bërë shemje me mina. Që pas ngjarjes ku mbeten viktima 5 shtetas në minjerën e fshatit Beragosht në Pogradec, Ministria e Energjetikës deklaroi se do të niste një proces verifikimi për të gjitha minjerat e rrezikshme dhe se do të mbyllë secilin prej tyre që ishte problem.